Numri i gjobave të policisë rrugore që varion nga 1000 deri në 1500 në ditë për ekspertët e sigurisë rrugore është thjesht mbushje e arkës së shtetit. Sipas tyre, këto aksione janë sporadike dhe nuk ndikojnë as pak në uljen e numrit të aksidenteve apo në edukimin e sjelljes së drejtuesve të mjeteve për zbatimin e kodit rrugor. Policia nëse të vazhdonte këtë gjithmonë këtë lloj pune, atëherë nuk është se do kishte këtë sasi të madhe gjobë, por nëse do punosh me hope, atëherë gjithkusht shlirohet. Një këshillim do t'i bënte shumë mirë se sa një gjobë. Por fakti ka rezultuar që në vendin tonë her pas here policia ka dalë aksion për të plotësuar gjithmonë për të mbush buxhetin e shtetit. Nuk ka qenë shumë e interesuar në konceptin e disiplinimin e këtij trafiku. Sulçe shton se masat dhe strategjitë deritanishme kanë dështuar sa i takon uljes së numrit të aksidenteve. Për 2019 numri i aksidenteve ka kaluar 2013. Ose është në ato nivel. Pra, gjithë kjo strategji prej 8 vjetësh që është në punë kjo qeveri dhe strategjia që në 2020 do ulshin 50%, ne shuam prapë ku ishin. Gjobat nuk kanë rezultuar të jenë dëshkimi që mund sjell uljen e aksidenteve dhe sensibilizimin e drejtuesve të mjeteve. Por ekspertët tregojnë se duhet një studim i gjatë që të tregojë defektet dhe mangësitë e kodit rrugor dhe implementimin e tij. Mungesa e punës konsistente, të përhershme dhe stabile dhe një strategjie për cilën duhet të arrish në fund të vitit, duke bërë që ça nuk shkon dhe ça shkon. Unë nuk pash Ministrinë e Transportit që ka personelin e duhur që bëjnë studimin e statistikave, që bëjnë përpunimin e statistikave, që të nxjerrin disa ndryshime të nenave të kodit rrugor që tjenë probleme teknike të cilat faqen për ditë gjatë lëvizjes së qytetarëve. Policia e shtetit pritet që së shpejti të konkretizojë edhe ndryshimet në kodin rrugor të prezantuara në muajin mars të këtij viti. Sipas efektivëve blu, 10 fishimi i gjobave, testi i lëndëve narkotike dhe ai i idiotit do të ulin numrin e aksidenteve.